Tangerine Gadelin în Prime. Pa, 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 pa. Men do të nasil në pula këtë gjana me u kujdes. Pak, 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 pak. Kemi ndjek pulat. Pak, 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 pak. Nasil në një lopë në një gomar. Ej, zemër. A di pse se këshore, këtë zemër a i paske. Do të më të thirë ty, ej, zemër. Unë dhe zete zemër. Pijama zemër. Zemër. Pijama zemër. E me nasil pula, gjela. Lepura. Po? Tu vjasht. Ai li prepo i shaknon që kam qef me lutë. Kusho nga? Hajde shpyrt! Kusho nga maqinë. Kusho nga ndetë? Ku me inde? Ku me i hapë? Se di, veç me lëshu e lëshova. Me atën ato postovat pa... O, kiti! Me postovat e lëshova. Albiona me nësjel kështu, temine. Pula, gjela... Kush me cjel? Në i sjel të në borë, më kujdesne. I kanë pos, ma mërë me ja që i binë. I kam pas sezonën e parë. Lopë, së të bëjnë lopë. Po e kena një lopë këtu. Një lopë e kena. Po se bëjnë mërë lopën, ku talojnë lopën, të i henë me kry lopë. Shkoj mo. Po dhe sjelin lopë të urtë tjere. Po po, urtë veta e të urtë. I të lopës. Me im qelë përtë. Pula, do sene i kam pas sezonën e parë. Po, pak, pak. Pak, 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 pak. Pata. A dhe ma din me po pullin ti? Tum qita të mu mene. Pak, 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 pak. Shkaj shkon hajgore me pas shku kur të flenjë kejt në vëllë. E dhe mja bom. Pak, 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 pak. Hej, që shpeni një vetën? Mirë. Për një me e kam kështo. A për një vetën një? Më mirë. Për gjumësi. Të? Për gjumësi, vetë në këtë që. Kështo mirë, veç të shkasë ti. Shoki. Prajmi nëse. Jo më prajmi, prajmi. Men të familja kështë në po. Nëse të rishë për familja, se për në rishë. Une, për gjumësi amë kur për vetë, anaj, këtë për përzijet gjumit qysh. Qa të venin, qa tje e ko marak. Qa jem që të sën, qa e venin. A dina jo që silët kështo. Di qysh po, kur hypin to, kur asi, ki të runin ma që të sën. Stipse. Ta është do dali i qik. E kështë në tje e kohën të eftëll? Unë është në shpinën mërame këto, edhe vësh kryte si ta jashtë. Që do me thonë?